Kushtimi ndaj gjakut të çmuar të Jezusit. Në emër të Atit, të Birit dhe të Shpirtit të Shenjtë. Amen. Shpëtimtar i vetëdijshëm dhe i mëshirshëm, për asgjësinë time dhe për madhështinë tënde, hidhem para këmbëve të tua dhe të falenderoj për shumë prova të hirit tënd të treguar ndaj meje, krijesës tënde mosmirnjose. Të falenderoj veçanërisht që më çlirove me gjakun tënd të çmuar nga fuqia shkatëruese e Satanit. Në pranitë të nënësime të dashur Mari, Angjëlli i mbrojtës, shenjtori i mbrojtës dhe të gjithë shoqërisë së qiellit, i përkushtojmë vullnetarisht me një zemër të sinqertë, o Jezus më i dashur, gjaku tënd të çmuar, me të cilin ti e ke shpenguar botën nga mëkati, vdekja dhe feri. Të premtoj me ndihmën e hirit tënd dhe me të gjitha forcat e mia, të nxis dhe të ushqej për kushtimin ndaj gjakut tënd të çmuar, çmimit të shpengimit ton, në mënyrë që gjaku yt i adhurueshëm të nderohet dhe të lavdërohet nga të gjithë. Në këtë mënyrë, dëshiroj të bëj dëm shpërblim për pabesinë time ndaj gjakut tënd të çmuar të dashurisë dhe të shpërblej për shumë përdhosje që njerëzit kryen kundër atij çmimi të çmuar të shpëtimit të tyre. As sikur mëkatet e mia, ftohtësia ime dhe të gjitha aktet e mungesës së respektit që kam kryer ndonjëherë kundër teje, o gjak i shenjtë i çmuar, të mund të zhbëheshin. Ja, o Jezus i dashur, unë të ofroj dashurinë, nderin dhe adhurimin që nëna jote shumë e shenjtë, dishepujt e tu besnik dhe të gjithë shenjtorët i kanë ofruar gjakut tënd të çmuar, të kërkoj të arosh mosbesimin dhe ftohtësinë time të mëparshme dhe të falësh të gjithë ata që të ofendojnë. Më spërkat mua, o shpëtimtar hyjnor, dhe të gjithë njerëzit me gjakun tënd të çmuar, në mënyrë që ne, o dashuri e kryqëzuar, të duam që tani e tutje me të gjitha zemrat tona dhe të nderojmë denjësisht çmimin e shpëtimit ton. Amen. Ne fluturojmë drejt patronazhit tënd, o Nënë e shenjtë e Perëndisë, mos i përçmo lutjet tona në nevojat tona, por na çliro gjithmonë nga të gjitha rreziqet, o Virgjëreshe lavdishme dhe e bekuar. Amen. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroft emri yt, ardh mbretëria jote, u bë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë, bukën tonë të përditshme na i jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, dhe mos na lër të bijem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hir plot, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd Jezus. E shenjta Mari, nëna e të mësot, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Lavdi qoft Atit, Birit dhe Shpirtit të Shenjtë, si ka qenë në fillim dhe ashtu tash, e përgjithmonë e jetës. Amen.